2 persona kanë vdekur nga COVID-19 në 24 orë të fundit, ndërsa janë regjistruar 133 raste të reja pozitive me koronavirus nga testimi i 4139 mostrave. Ministria e Shëndetësisë njoftoi se gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 805 qytetarë, duke quar shifrën totale të shëruarve në 150.625 raste aktive, ndërkaq që janë 6.077 persona. Më vonë do të kthehemi edhe një do të kemi një kronik për gjendjen me koronavirus, të cilën e transmetojmë pasi t'ju njoftojmë për zhvillimet e fundit në veri të vendit. Edhe sot, situata në veri të vendit mbetet e njëjtë sikurse ditëve të kaluara, ku serbët lokal vazhdojnë të kundërshtojnë masat e qeverisë së Kosovës në lidhje me targat e automjeteve që hynë nga Serbia në Kosovë. Mësojmë në vijim se çfarë situate është në vend kalimin kufitar Kosovë-Serbi në Jarinje, ku është kolegja Albulena Nuha. Albulena, a ka protest momentalisht në pikën në Jarinje? Po, përshëndetje Lule, jemi pikërisht këtu në pikën kufitare në Jarinj, rreth 1 kilometër afër pikës kufitare në Jarinj, drejsa mbrapa me kam edhe kamionët, pra nga aty fillon edhe blokada me kamion nga ana e protestuesve serb këtu në veri të Kosovës, e cila deri në ditën e sotme, pra është dita e 4-të e protestës, ka rritur në 5 kilometra. Nëse mund të shihni edhe mbrapa me janë edhe policia, njësia speciale policisë së Kosovës, por prapa tyre janë edhe protestuesit serb, të cilët në këto momente janë në numër më të vogël krahasuar me atë të paraditës, por edhe të ditëve të tjera. Ata kryesisht janë të qetë në këto momente, të qetë kanë qenë që nga momenti kur ne kemi ardhur këtu në Jarinj, derisa ka pasur provokime nga ana tyre për shkak se kanë vendosur dy flamuj në një largësi 200 metra nga njëri tjetri në një kodër këtu përballë këtij aksi rrugor ku po qëndrojmë. Derisa njësia speciale policisë së Kosovës po qëndron në pozicionet e tyre këtu në këtë pikë ku jemi ne, por edhe në një perimetër tjetër dikur në kilometrin e tretë për të përcjellur situatën nga afër dhe për të parë se nëse do të ketë ndonjë eskalim të situatës ose diçka të tillë. Situata pra siç e thash edhe më herët është e qetë, po vazhdon të jetë e qetë në këtë pikë kufitare. Unë jam këtu me kameramanin Orhan Bylykbashi dhe do qëndrojmë edhe në orët në vazhdim për të parë se si do të shkojë protesta e serbëve të veriut të Mitrovicës. Faleminderit Albulena për këto informacione. Ne në vazhdim do të lidhemi me kolegun Burim Zariqi, i cili është në pikën kufitare në Bërnjak. Burim, cilat janë informacionet nga atje? Mbrëma Lule, po pra jemi 100 metra nga kufiri këtu në Bërnjak, ku si që përshirët në prapavin time. Barikada këtu është barikada e parë nga kufiri, do thotë e vendosur nga qytetarët serb këtu, një pjesë siç po shihet edhe në fokusim me qytetarëve, janë duke u ngrohtë tek zgjarri, është një barikadë e gjatë, të thuaj se rreth 40 metra, siç po shihet me mjete të rënda, me kamion të mbushur me zhavon. Kemi telashe me linjën, do të provojmë sërish më vonë ta lidhim Burim Zariqin nga Bërnjaku, ne po vazhdojmë me kronikën e kolegës Donika Osmani, e cila gjatë paraditës ka qëndruar në vend kalimin kufitar në Jarinj, ku situata ishte e qetë. Protestuesit kanë qëndruar aty duke blokuar rrugën dhe penguar qarkullimin me automjete deri në pikën kufitare me Serbinë. Po vazhdon të jetë bllokuar rruga në vend kalimin kufitar në Jarinje për shkak që banorët serbe kanë bllokuar rrugën dhe kanë vendosur barikada pas vendimit të qeverisë së Kosovës për reciprocitet për targa. Banorët serb po detyrohen që të kalojnë prej kësaj ane të kufirit në anën tjetër dhe të ecin në këmbë rreth 5 kilometra. Protestuesit serbë ende po vazhdojnë të ambajnë të blokuar rrugën me automjete të rënda, ndërsa është i madh numri qytetarëve që po kalojnë përmes barikadës për të kaluar nga Kosova në Serbi dhe anasjeltas. Shumica nga ta nuk pranuan të deklarohen rreth vendimit të qeverisë së Kosovës për targat.
por një qytetare serbe cila po kalon të kufirin për të hyrë në Kosovë, tha se kjo që ka pëndodhë nuk është mirë. Kështu nuk është mirë, kështu nuk është mirë, nuk kam çka të them tjetër. Me gjithatë situata në Jarinje gjatë mesdites ishte e qetë. Në këtë vend kalim kufitar po monitorojnë edhe helikopteret e këforit. Ndërsa në anën tjetër të kufirit në Serbi, edhe helikopter serb po e monitorojnë situatën në veri. Edhe gjandarmëria e Serbisë shihet në pikën kufitare me Kosovën, e cila kontrollonte dhe vëzhgonte situatën e krijuar pas vendimit të qeverisë së Kosovës për reciprocitet për targa me Serbinë. Vazhdojmë tutje me informacionet të tjera, ngarkuari me punë në ambasadën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Prishtinë, Nikolas Gjakobi, bëri të ditur se u takua me kryeministrin e Kosovës Albin Kurtin, me cilin diskutuan për situatën e krijuar në veri të Kosovës pas vendosjes së reciprocitetit për targat e automjeteve. Gjakobi tha se në këtë takim diskutuan për rëndësinë e dialogut të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian për të zgjidhur çështjen e targave dhe për çështjet tjera. I ngarkuari me punë në ambasadën e SBA-s tha se hapat e menjëhershëm janë të nevojshëm për shtensionim të situatës. Shtoi se veprimet mund të kenë pasoja të padëshiruara që ndikojnë negativisht në jetën e përditshme të qytetarëve. Kreu i listës serbe Goran Rakić, një herë është ministër për komunitetet dhe kthim në qeverinë e Kosovës, deklaroi se situata sot në veri të Kosovës është më e tensionuar se sa ditëve të kaluara. Rakić në një prononcim për media në afërsi të pikëkalimit kufitar në Jarinj tha se në Brnjak janë rrahur 3 qytetarë serb. Ai ka bërë thirrje bashkësisë ndërkombëtare që të gjejë një zgjidhje për këtë situatë. Policia e Kosovës përgënjeshtroi lajmin e publikuar në media serbe se njësia speciale ka rrahur 3 serb në afërsi të pikës kufitare në Brnjak. Policia e Kosovës e quan shkrim të pavërtet që ka për qëllim dezinformimin e opinionit për të paraqitur një situatë pasigurie për qytetarët, si dhe për të plotësuar ambicjet të ndryshme politike të orientuara nga jashtë. Sipas policisë Kosovës, pas verifikimeve zyrtare është vërtetuar se nuk ka pasur asnjë ndalim apo kontakt me ndonjë protestues në pikën kufitare, por njësia policore gjatë rrugës ka verifikuar 3 kamion dhe vozicit e tyre, të cilët kanë vozitur prapa kolonës së zyrtarëve policor duke rezikuar sigurinë e zyrtarëve dhe operacionit policor. Me këtë rast, sipas policisë, zyrtarët kanë ndaluar verifikuar dhe më pas i kanë liruar të 3 vozicit, të cilët janë udhëzuar të paraqiten në stacionin policor Jugu në Mitrovicë. Do të provojmë të lidhemi sërish me kolegun Burim Zariqi, i cili është në pikën kufitare në Brnjak. Burim, po më dëgjon? Po, Lule, kërkojmë falje, natyrisht janë të këtush me këto probleme teknike, për shkak të një vendi ku jemi tani, ka shumë pak valë, si ashtu në telefon, po ashtu edhe në internet, për shkak që për t'i dhënë funksion kamerës për lidhje të drejtë për drejtë, si do të qoftë, ne vazhdojmë raportimin, jemi 100 metra larg kufirit, pra këtu në Brnjak, si që përshihet, kjo është barikada e parë që nga kufirit që ndonë Kosovën me Serbinë, është një barikadë e vendosur me mjete të rënda, ka kamion të mbushur me zhavor, e mjetet e tjera të rënda, një barikadë gjatë rreth pra 30 metra, më pas pas kësaj barikade, rreth 3 kilometra më pas është barikada e dytë, atje ku ka po ashtu mjetet të rënda të vendosura me zhavar, ka tenda që kanë vendosur banorët serb aty, ka zjarë që kanë dezur për të ngrohur, ka do të thotë një numër rreth 30 banorë serb, numri varion, shkon duke u zvogluar, hera herës duke u rritur, kem parë kamiona gjatë rrugës, kem parë autobusat e cilet po sinin qytetarë pra serb për të qëndruar aty si duke të kanë bërë me turë që
të qëndrojnë në barikadet të cilet janë edhe qytetarë, por edhe ngasës të automjeteve. Kryesisht gjatë rrugës që kem përshkruar që nga momenti kur kem lënë veturën 3 km larg kufirit që ndanë Kosovën me Serbinë, unë dhe Arjani kemi i thunë këm, po them kështu, dhe gjatë kësaj rrugës kemi kaluar në për dy barikada dhe kemi kaluar në për qytetarët të cilet kanë dalur në shenjë proteste, por nuk kem hasur në ndonje penges, apo ndonje fyrje nga ta, apo ndonje sjellje e keqe, por që rruga siç po shihet vazhdon të jetë bllokuar, njësia speciale vazhdon ta kryej detyrën e saj. Kem kontaktuar me përfasuesit e policisë së Kosovës, ata na kanë thënë që situata nga mëngjesi deri më tash ka qenë e qetë, e tillë nga ta pritet që të jetë, sepse thonë se edhe protestuesit deri më tash nuk kanë nxjerrë të lashe në kuptimin e reagimeve apo të ndezjes së tensioneve. Duhet përmendur se mediat në Serbi po raportojnë në mënyra të ndryshme, mund të them lirisht, duke i hedhur zjarr, duke i hedhur benzin zjarrit në fakt, duke thënë që madje siç kemi dëgjuar në raportimet e tyre në mediat kryesisht të ndikuara apo të ozuara nga pushteti atje, që thonë se policia e Kosovës ka maltretuar disa qytetarë serbë në momentin e ndrimit e targave, kështu me radhë, të cilët disa prej tyre raportojnë që kanë përfunduar në spitale, por që policia e Kosovës automatikisht një gjë të tillë ka hedhur poshtë për shkak që, siç kanë thënë, një gjë e tillë nuk ka ndodhur dhe raportimet e tilla nuk janë të sakta dhe bëjnë thirrje që mos binë prej raportimeve të mediave të caktuara në Beograd, të cilat janë siç thash të ndikuara nga pushteti atje. Rikthehemi me raportime këto, Luleta mbi zotron në një qetësi, po themi, nuk ka një tension që mund të vrehet, por themi lirisht se barikadat janë shumë të ngjeshura, mjetet të rënda janë shumë të ngjeshura njëra me tjetrën, për shkak të pamundësisë lëvizjes që nuk ka rjet të mjaftueshëm, nuk po mundemi që të ofrohemi realisht për të parë krejt situatën aty brenda barikadave që janë, siç po shihet, drita atje është një mini kafeteri, po themi kështu, ku ngasësit e mjeteve të rënda apo qytetarët që kanë dalë me protestu apo me qëndrune barikade janë futur brenda për të ngrohur, por ka edhe prej tyre që kanë ndezur zjarre jashtë që po qëndrojnë në grupacione, por që kryesisht nuk kanë vërejtur një tension apo deri më tash asnjë incident të ndodhur. Policia, siç po shihet, janë të pozicionuar pra me autoblinda dhe me mjetet e tjera. Pas kësaj barikade janë grupi tjetër i policisë, të cilët vazhdojnë të ndrohen natyrisht edhe me kolegët e tjerë. Mbrapa me e nga kjo pjesa me është pra kufiri, mund të themi, janë policia tjetë të cilet po e kryen dhe tyre natyrisht. Asë në pikën kufitare nuk ka ndo një tension të që vrehet. Një, si që përshkuen edhe policia e Kosovës, apo përfaqësuesit edhe të njësi speciale, një situatë e ngjashme po thuaj se ka vazhduar edhe gjatë ditës së sotme, sikurse edhe gjatë ditëve të kaluara, që themi se kjo situatë ka ardhur pas vendimit të qeverisë për vendosjen e reciprocitetit për targat me Serbinë, gjë që ka quar natyrisht në reagime e mirëhershëm të serbëve lokal këtu, por që si që raportohet dhe dihet kanë qenë të ndikuar edhe nga Beogradi pas thirrjeve të udhëhecësve atje për të reaguar dhe të cilët kanë kërkuar nga qeveria e Kosovës për heqjen e kësaj mase, apo si që kanë thënë ata mund të përshkallëzohet situata, por dim deri më tash një qëndrim të kryeministit e Kosovës i cili ka thënë se ky vendim do tjetë në fuqi derisa pala serbe do ta respektojë marrëveshjen e cila ishte arritur një dekadë, po themi, dhe Serbia e kishte shkelur vazhdimisht atë dhe qeveria Kosovës dim që vendosi një masë të reciprocitetit dhe qëndrimi i qeverisë së Kosovës siç dihet është që nuk do ta heqë të masë derisa edhe Serbia të vendosë ta respektoj marrëveshjen e Brukselit. Deri më tash është gjendja kjo, Lule, po shihet edhe në pamje. Policia është në detyrën e saj dhe nuk pritet ndonjë situatë tjetër, siç na kanë thënë ata. Lule? Ndonjë informacion të ri,
Për raportim, do të lidhemi sërish në orën 23 burim. Ne të falenderojmë për këto informacione. Po, nëse nuk do kemi natyresh probleme me internetin, se që po paracitën vazhdimisht. Pra ishte drejt për drejt burim Zariqi nga pika kufitare në Bërnjak, ne i kthehemi edhe njëherë pandemisë koronavirusit. Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia ka konfirmuar rekomandimet e Institutit Kombëtar Shëndetësisë Publike të Kosovës për masat e reja në përballje me koronavirusin nga 27 shtatori. Ndjekim deklaratën e tij nga konferenca për gazetar. IKSHP-ja gjithashtu përkundër situatës së relaksuar rekomandon vigjilencë dhe vazhdimin e disa masave në mënyrë që të ndalojmë transmetimin dhe infektimin e virusit dhe infektimin e numrin e të infektuarve në ditët në vim. Duke pas parasysh se një numër i konsiderushum i qytetarve tani janë vaksinuar, e një pjesë e mirë e qytetarve tonë po vazhdojnë të vaksinohen, atëherë edhe rrjedhimisht, logikisht, një pjesë e masave do t'jenë në këtë drejtim. Ashtu si që kemi paralajmëruar, tani nga institucionet shtetërore, edhe një mori të institucioneve private do të kërkohet që të paraqesin certifikatën e vaksinimit apo testeve përkatëse para hyrjes në objektet ku ato operojnë. Kjo vlen për aktivitete si qendra tregtare, call center, gastronomia në ambientet e brendshme dhe të gjithë punonjësit në institucionet publike dhe private që kanë punën me palë. Shkollat dhe qerdhet do të fillojnë punën nga dita e hënë, do me thënë nga 27 shtatori 2021. Maksimumi i nxënësve të lejuar në klasë do të jetë 20. Aktivitetet sportive në ambientet të mbyllura mund të kenë prani të shikuzve deri në masën 10% të kapacitetit, por duke prezentuar certifikatën e vaksinimit, testin real-time PCR negativ në 72 ore të fundit, ose testin serologjik. Në ambientet e jashtme, do t'jenë me 30%, por natyrisht prap duke i paraqitur këto dëshmi. E njëjta vlen edhe për aktivitetet kulturore sa i përket dëshmive të kërkuara. Për detaje, të gjitha detajet, nesër do të paraqitet propozim vendimi qeverisë dhe pas miratimit të gjitha këto masa me gjitha detajet teknike do të bëhen publike. Qytetarë të dashur, pavarësisht një stabilizimi të situatës epidemiologjike edhe në spitalet tona, gjithashtu situata vazhdon të mbetet e ndjeshme dhe jo stabile. Infektologu në klinikën intensive në QKUK, Arben Vishaj, deklaroi se të gjithë të infektuarit me COVID-19 që po trajtohen në këtë klinik janë të pavaksinuar. Ndryshe rënja e numrit të infektuarve dhe të vdekjeve nga COVID-19 ka bërë që edhe në Gjakov të stabilizohet gjendje e shkaktuar së fundmi nga koronavirusi. Ditët e fundit të shënuar rënje e numrit të pacientëve me koronavirus. Infektologu në klinikën infektive Arben Vishaj thotë se në këtë klinik po mjekohen 82 pacientë infektuar me COVID-19, shumica prej tyre me oksigjenoterapi. A kanë qenë të vaksinuar? Pacientët cilët janë duke u trajtuar dhe kanë qenë të vaksinuar me 2 doza. Dhe i kemi gjithsej 80 pacientë tjetë cilët janë të pavaksinuar. Pra mbi 90% e pacientët të shtirë, e kemi të tyre janë të pavaksinuar me 2 doza. Si që ndroni me barna dhe me materiale shpenzuse? Barna nga lista esenciale i kemi të mjaftushme. Ju e dini se ka kohë të shimi futnjavën e dytë që kemi pranishme edhe antiviralin Remdesivir, të cilin jemi duke e trajtu, duke e ordinuar si pas protokolleve më bashkëkohore dhe për momentin kemi frenizim një afrushën e barë. Ne në fillimet e pandemis kemi pasur problem e kurinë e infekcionit të
të stafit tonë, ne për momentin e klinikë infektive, ka stafi i lartë i mjekëve dhe stafi infermerorë, nuk kemi pacientë, nuk kemi kolegë të infektuar dhe nuk kemi as kolegë të pa vaksinatë. Kjo ndoshta është arsyeja, sepse vaksinat ka dhënë rezultate të mira të stafi jonë, andaj nuk është e tepër asnjëherë që të rekomandojmë që të vaksinohemi, të vaksinohemi sa më shumë që të është e mundur, sepse me këtë formë ne jemi në rrugë të drejtë të kalimit në normalitet, të cilin normalitet çdo njeri nga ne, ju e po edhe ne e po e kërkojmë dhe po punojmë çdo ditë në tutje. Ndërsa në spitalin rajonal të Gjakovës, pas një periudhe të rënd me COVID-19, ka shenjat e përmirësimit të gjendjes. Për raportin e mëngjesit që kemi morë sot, janë vetëm 32 pacientët cilët janë të spitalizum tek ne. Nga këta 17 rezultojnë pozitiv, pjesa tjetër janë negativ, 2 do të testohen sot. Gjendja tyre është stabile, 2 pacienti kemi në gjendje me traumë, për shkak se janë në kujdes intensiv, urojmë që edhe këta ta kalojnë Covidin. Pacientët asnjë jo, këta që janë në gjendje traumë nuk janë të vaksinuar, por edhe pacientët që i kemi të hospitalizuar, rreth 95% tyre nuk janë të vaksinuar. Barnat bazike me të cilat trajtohet Covidi i kanë të gjitha në stoqe. Mirë që ndrojmë, stoqet oksigjenit dhe gjitha pajisjet mbrojtëse që atë i përdorur personalit shëndetësor kemi stoqe. Pra gjithçka është duke shkuar drejt SOAZ-a normale. Sipas të dhënave të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, në 24 orët e fundit janë dhënë 15.925 doza të vaksinës kundër COVID-19. Presidentja e vendit Vjosa Osmani dhe ministrja e jashtme Donika Gërvalla po vazhdojnë takimet në margjinat të asamblesë së përgjithshme të OKB-s. Holsi sjell korrespondenti Halil Mula. Në vazhdim e vizitës në New York, presidenti e Kosovës Vjosa Osmani e shoqëruar nga zëvendëskryeministra dhe ministre jashtme dhe diasporës Donika Gërvalla vazhduan me agjendën e takimeve të tyre. Ato u takuan me presidentin e Senegalit, Macky Sall, të cilit i shprehen mirënjohje për angazhimin e tij në njohjen dhe forcimin e subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës dhe një herë presidentja Osmani shprehi bindjen se Senegali do të reflektojë edhe më shumë pasi që nga viti i ardhshëm merr presidencën e Unionit Afrikan. Njëherit, dy presidentet u pajtuan që qeverit respektive të vazhdojnë me facilitimin për nënshkrimin e 4 marrëveshjeve të cilat do t'i parafrojnë edhe me shumë vendet tona. Presidenti Osmani dhe ministra Gërvalla takuan edhe ish presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Bill Clinton, të cilit i shprehen mirënjohjen dhe respektin e thellë për kontributin e tij në çlirimin, pavarësimin dhe forcimin e subjektivitetit të Kosovës. Ndërsa sot u takuan me këshilltarën speciale të Kombeve të Bashkuara për ndaljet të gjenocidit, Alice Nderitu, me kryeministin e Luksemburgut, Xavier Bettel, me ministrin e jashtëm të Hungarisë, Peter Zjarto, ndërsa në orët e pasdites takojnë ish emisarin special të presidentit Bush për statusin e Kosovës, ambasadorin Frank Wisner, presidentin e Malit të Zi, Milo Djukanovic, ministrat e jashtëm të Latvisë, Suedisë, Sierra Leones, dhe do të takohen me përfaqësues të diasporës në konsulatin e Kosovës. Për Radio Televizionin 21 nga New Yorku, Halil Mula. Kryesia e Kuvendit Kosovës nuk e mbajti mbledhjen e caktuar për sot pasi nuk pati kuorum të mjaftueshëm. Shefi i grupit parlamentar i AK-s Besnik Tahiri tha se ky mos koordinim është një porosie keqe në këtë proces zgjedhor. Theksoi se deputetët duhet të ushtrojnë funksionin e tyre në kuvend. Patkesisht, siç e pat, mbledhja nuk u mbajt, për shkak se nuk ishte antar mjaftueshëm të kryesisë. Në fakt, kjo është një porosi jashtëzakonisht e keqe, për shkak se edhe pse jemi në një proces zgjedhor, ne duhet të ushtrojmë funksionin tonë kuvend, kemi pas 10 pika të diskutimit. Ajo që dua të them në këtë prononcim është se shifët qartë që ka një mungesë të koordinimit të cilin duhet të afërsojnë edhe si kuvend, po edhe si qeveri në veçanti në agendën tonë legislativë. Partia Social Demokrate ka dorëzuar kallëzim penal kundër ministrit të shëndetësisë Arben Vitia për lirim të masave anti-Covid në kohë të papërshtatshme. PSD kërkon që prokuroria të nisë hetimet me njëherë ndaj ministrit Vitia.
Antari i kryesisë së PSD-s Dren Kukaj tha se ministri i shëndetësisë Arben Vitia ka konsumuar dy vepra penale, të keqpërdorimit të opozitës dhe të përhapjes së sëmundjeve ngjitse. Ne kemi përgatitur një kallëzim penal në gjithsej 7 faqe, me gati 90 faqe prova që i kemi dorëzuar sot pranë prokurorisë, e të cilat ne shpresojmë që kjo prokurori në kuadër të autorizimeve të saj të marrë dhe të nisë veprimet hetimore kundrejt ministrit Arben Vitia. Kurse antari tjetër i PSD-s Driton Qaushi tha se gjithçka ka të bëjë me një keq menaxhim me situatën pandemike dhe atë të vaksinimit. Kjo që sot e kemi dorëzu si kallëzim penal dhe si çështje do duhej të përbënte një dëshmi serioze, edhe është një rast serioz i faktuar nga lënda që kemi dorëzuar, mirë po edhe nga vetë dëshmit nga Zoti Vitia. Si pas PSD-s, ministri Vitia nuk ka ditur ta menaxhoj pandemin dhe se vendimet e marra nga ai kanë qenë fatale për qytetarët e vendit. Dëshmitari i parë i mbrojtur kundërish pjesëtarit të ushtrisë lirimtare të Kosovës Salim Mustafa ka dhënë deklarata të ndryshme në Hagë nga ato që kishte dhënë në vitin 2006 për Unmikun. Atëra i kishte thënë se Unmikut, se njëri prej personave që e mbante në Zllash, kishte fytyrë të maskuar, ndërsa sot kur është pyetur nga kryetaria trupit gjykues lidhur me këtë, ai tha se nuk ka parë asnjërin me mask në vendin ku pretendon se është mbajtur. Deklarata për të cilën trupi gjykues e pyeti dëshmitarin ishte për ushtarët në Zllash, në vendin ku dëshmitari pretendon se është mbajtur dhe se ka deklaruar se i kishte parë me maska, por të njëjtën deklaratë kur e kishte dhënë për herë të parë kishte thënë se nuk i kishte parë. Ushtarët a kishin maska në vendin në Zllash ku je mbajt ti ndaluar? No. Po ja u bëj këtë pyetje sepse në një moment të caktuar, për para Unmikut në 2006, juve thanë, dhe do t'ja u japë për njëherë referencën e deklaratës që keni bërë, që kishte një person që kishte vën një mask që ja u vendosi revolverin, pistoletën. Të lutem, a na shpjegon dot sepse ke thënë atëherë që se mban mend sigurisht që kishte një person që kishte vën, kishte vesh maskën? Nuk e vëhoj nga shta të më thonë, por a për fësam, nuk besoj që ka vash maskë, shku më një vejt në vashtë, shku më një këshyre. Kryetarja e trupit gjykues insistoi të marrë një përgjigje nga dëshmitari se pse i njëjti sot po deklaron diçka tjetër nga ajo që ishte përgjigjur në vitin 2006 në të njëjtën pyetje. Dhe këtu unë jam për të përpjekur të kuptoj, sepse në atë periud kohet ti ke thënë që personja kishte masën, ndërkohë që tani po thua që jo nuk mendoj që këtë personi ka pas të veshur masën. Po ku marrë në është të këmë thonë, që i tash po thonë, se po mendoj që tash nuk këmë po me masën. Dëshmitari i parë kundër Salim Mustafës, i cili po dëshmon që prej 20 shtatorit në gjykatën speciale, derisa ishte përgjigjur pyetjeve të prokurorit, kishte thënë se personat që e kanë mbajtur nuk i kishin fytyrat e mbuluara. Në seancën e sotme, gjykatësia e pyeti dëshmitarin edhe për periudhën kur është liruar nga mbajtja në Zllash, ku gjithashtu ka dhënë deklaratë të ndryshme nga ajo që i ishte përgjigjur Unmikut. Ti the që pas një muaj e mësove se kush ishte personi përgjegjës atje. Ndërkohë që përpara Unmikut ke thënë që nuk e dije se kush ishte personi mbikëqyrës. A mund të na shpjegosh pak këtë gjë, lutem? Po, pas një muaj e kam vërtetuar se kush ishte ai personi që kam kryesuar atë në gjatë kombinës. Por në 2006 ti ke thënë nuk e di se kush ishte kryesori atje. Pra pyetja ime është, pse nuk e the ke thënë atëherë ti emrin që do të ketë gjuar, që ke mësuar një muaj pasi lirove nga aty ku isha? Valla, në shtë asë më thonë se im punë nuk e di e këmë harrua që aku mua, më thonë drejtën, që dje më më veç, aku më fërë dje nuk e di që kam përse më kam vetë ka 200 euro aty në shtë aku më bavu, nuk e më e menë. Por, mas një muaj e këmë morë vesh personin kush ka qenaj. Mas e mos ke pas frikë? Me e thonë të vërtetën. Ja, pas këmë pas në mërë me pas frikë, përshka,
Me morë të më thonë vërtetën e më rajtë, të më nevojë. Kryetarja trupit gjykues i tregoi 3 fotografi dëshmitarit. Vetëm në njërën prej tyre, a i tha se mendon se një prej personave aty. Dëshmitari u pyet edhe për lëndimet që a i ka thënë se i ka marë si pasoj e rahjes që i është bërë, ku ndër të tjera kishte thënë se i kanë thyer krahun, gishtin dhe dhëmbët, por që si pas gjykatësit nuk ka ndonjë dokument mjekësor që flet për lëndimin e krahut. Nuk kam pas një dokument mjekësor që lidhet me krahun dhe me gishtin. Ndoshta kam gabimun, por nuk kam pas një dokument që lidhet me këto dyja. Dëshmitari tha se ka shkuar të kontrolloj krahun, por që si pas ti ka qenë vonë. Salim Mustafa është i arrestuar i parë nga specialja dhe ky është gjykimi i parë në gjykatën speciale. Prokuroria speciale do dorëzoj dosjen paraprake për rastin e Pjetër Shalës me 28 janar të vitit 2022. Ky vendim është marrë në konferencën e sotme mbi ecurinë e çështjes së dëmave të specializuara në Hag me kërkesë për shtyrje dhe cila nuk ka hasur në kundërshtim të mbrojtjes. Janë bërë më shumë se 7 muaj që kur ish pjestari i ushtrisë shqirimtare të Kosovës, Pjetër Shala, u arrestuan nga autoritetet belge dhe u transferua në Hag më 15 prill, prej kur mbahet në Paraburgim, por prokuroria ende nuk i ka përfunduar hetimet dhe nuk është e gatshme të dorëzoj dosjen paraprake më 19 nëntor, siç ishte para parë. Në konferencën e sotme për ecurinë e çështjes, Prokuroria Speciale kërkoi shtyrjen e këtij afati deri më 28 janar të vitit të ardhshëm. Ne besojmë që periudha që kemi kërkuar zgjatja e afatit dorëzimit është deri në 28 janar është e nevojshme, sepse është një çështje thjesht e burimeve njerëzore dhe kapaciteteve që kemi. Kërkesën e prokurorisë për shtyrje të afatit për dorëzimin e dosjes paraprake nuk e kundërshtoi mbrojtja e Pjetër Shalës, por sipas tij kjo është kohë e gjatë. Unë kuptoj shumë mirë vështirësinë, megjithatë është kohë mjaft e gjatë kjo për zotin Shalë, i cili ka marrë akuzat dhe është në burg. Gjykatësi i procedurës paraprake, Nikolas Guilo, i ka dhënë urdhër me gojë prokurorisë speciale që të dorëzoj dosjen paraprake jo me vonë se më 28 janar 2022. Në këtë konferencë, gjithashtu u bë ditur se prokuroria i ka nxjerrë mbrojtjes 2 pako me materiale si pas regullës 103 dhe prokuroria pret të nxjerrë edhe materiale të tjera shfajsuese. Lidhur me masat mbrojtese, prokuroria bëri të ditur se ende nuk ka ndonjë kërkesë. Ndërsa avokati Jean-Louis Gillisan tha se kanë identifikuar mungesën e disa përkthimeve. Kjo ende mbetet problem sa i takon përkthimeve në Shqip që mungojnë. Interrogjukatës vërejës do të marrim edhe 2 akte ekspertiza dhe do t'i marrim brenda datës 8 tetor. Brenda intervistës dhe disa dëshmitarve kemi parë se përmenden disa shtojca që i ka përdorë dëshmitar gjatë dhënies së deklaratës. Nuk i kemi marrë disa prej këtyre shtojcave ose nuk i gjenim dot në nxjerrjet e materialeve. Gjithashtu u bë ditur se zyra e prokurorit të specializuar ka identifikuar afërsisht 500 materiale, që është 1/3 më shumë se numri materialeve provuese të renditura fillimisht në njoftim. Lidhur me këtë, gjykatësi i procedurës paraprake i bëri të qartë prokurorit special se gjykatësi i vendos afatet për nxjerrje të materialeve, pasi i dëgjon palët dhe këto të fundit nuk mund të plotësojnë materiale pa autorizim gjyqësor. Ju nuk mund të vendosni që të bëni nxjerrje materialesh kur dëshironi ju, sepse në qoftë se bëhet kjo, procedura do të bëhet një kaos dhe pala tjetër do të kërkoj më tepër kohë për të përgatitur sepse do ketë nxjerrje të tjera. Kjo ishte konferenca e tretë për ecurinë e çështjes së Pjetër Shalës, ish pjesëtar i UÇK-s. Konferenca e radhës u caktua për 15 nëntor. Fermerët të pakënaqur me kriteret për subvencionimin e grurit kanë protestuar me një numër të madh të traktorëve para Ministrisë së Bujqësisë. Qindra fermer nga e gjithë Kosova protestuan para Ministrisë së Bujqësisë me traktorët e tyre. Kundërshtuan procedurat burokratike si dhe politikat dhe kriteret për subvencionim dhe grante duke lënë mbi 80% të bujqëve pa të drejtë aplikimi. Anuluan këtë vendim për thirrjet aplikim për këtë vit prodhues dhe të kthejnë kriteret me vjetrën.
për të mundur me e përfitue një numër i madh i bëgjve për ndryshe pjesa dërmuese, dikon rreth 80% e bëgjve për jesin pa u subvencionua për shkak të kritereve të cilat edhe janë të vanuara. Neve në kanë shtyrë shumë sërë, pika parë është një kur shumë vanë për aplikimin e subvencionëve. E dyta është lyp dokumentacione se ku me ditë me bon krime, se jo për një subvencion. E dyta për shama, kush e ka dërzu gronin, në do pika nuk mund me marrë dokumentacion për pagesë. Ke marrë njërë simbolike me tregu se jem paknasht rrëth subvencionimev. Kishum lut prej ministrit me reflektu. Pika numër një, të kthehen procedurat e aplikimit në gjendjen e viteve të kaluara. Aplikimit të filloj në shkurt dhe të përfundoj në fund të marsit. Të rritën subvencionet në të gjitha fushat, të grondet të letësohen procedurat. Në anën tjetër, Ministria Bujqësisë vlerësoi se fermerët kanë të drejtë të protestojnë dhe Ministria pranon dhe i trajton me kujdes kërkesat e tyre për programet mbështetëse të Ministrisë. Fermerët pas protestës vazhduan drejt qeverisë së Kosovës, por që nuk u lejuan nga policia. Ministria Bujqësisë sqaron se kriteret dhe të gjitha procedurat tjera në kuadër të programit të pagesave direkte subvencioneve për vitin 2021 janë bazuar në ligjet dhe udhëzimet administrative në fuqi. Kandidati për kryetar të Prishtinës nga Partia Demokratike e Kosovës Uran Ismaili ka premtuar Prishtinë të pastër brenda 100 ditëve të para të qeverisjes së tij. Këto zotime ai bëri pas vizitës që zhvilloi në kompaninë pastrimi në kryeqytet. Kandidati PDK-s për kryetar të Prishtinës Uran Ismaili tha se lidhur me menaxhimin e mbeturinave në kryeqytet identifikuan pengesa që po e ngufasin Prishtinën në këtë drejtim. Për ta bërë Prishtinën e pastër, ne i kemi bërë edhe disa intervenime apo propozime për të intervenuar. E para me i vendosë shportat e lagjes në çdo pjesë të qytetit, sepse ka hapsirat të shumta të Prishtinës që mbeturinat e dorës nuk e ku me i hudhë dhe kështu krijojmë një mundësi që qytetit jetë më i ndotur nga vetë qytetarët ta. Së dyti do të ndrojmë orarën e grumbullimit, duke bërë grumbullimin edhe më të shpesht dhe të mos shohim më asnjëherë mbeturina që qëndrojnë në lagjet tona. Duhet bler makina transportuese të ndryshme, këtë e pam edhe nga takimi me menaxhimin të pastrimit, në mënyrë që ato makina të jenë të vogla dhe të shpejta për transporte më të lehta dhe për të larguar mbeturinat nga lagjet tona. Kandidati PDK-s për kryetar të Prishtinës Ismaili premtoi zgjidhje edhe për mbeturinat e gastronomisë, por edhe të ndërtimtarisë. Ne kemi me bo kontrata me gjitha bizneset, e sidomos me gastronomin, që mbeturinat të tyre mos t'i hedhin në kontenier të lagjës, dhe me lansimin e sistemi digital sell, mbeturinat e bareve e restoraneve do të grumbullohen në orare të caktuara pa ngarku lagjët tonë. Kemi mendu edhe për mbeturinat nga materialin ndërtimore, e dim që është një problem shumë i madh i Prishtinës, do të ndërtojmë qendrën për grumbullimin e mbeturinave nga ndërtimi dhe demolimi, si dhe qendrën për trajtimin e mbeturinave të vëllimshme në zonat të përshtatshme për qytetarët e ndërtuar. Të gjitha këto, kandidati PDK-s për kryetar të Prishtinës Uran Ismaili tha se do t'i përfundonte deri në vitin 2023. Të nderuar shikues, ndoqët të emisionin ton informativ 21 Live News. Informacionet më të reja mund t'i gjeni në portalin ton rtv21.tv. Miru pafshim.